Vesh ba, para si me lëshu ato. Deri na i valimu mja di brit ma dhe zonit, pe punoj me kartë shortu me gjenet Afrikonit, me qisa ma shumë që gjo është dhe liplonit, që gjo zdroshën në sepidin dhe kom shenë pidionit, ku di del kjel pilionit, di del si gjen pjo argonit. Sërpik ti mobilit dhe shpi se postov t'i argonit. Si jo me flisht, qa thu ti se ma kori hish, largo se po përfundom me nërësjetën t'lish, higi pigl mish, a ki vetën qep hish, nali emocionet vetën më sërqev bish. Po e erotik, praktik, me rak, qip, ko që t'luj, ku ka formën t'o pirak, bitch. Duj e rëse qelë, unë t'amon me karmë qelë. Kar jo t'o, po mu ka bost si kartel. Plot dyre, ko me kot, kra, kra, qelë. Plot dyre, ko me kot, kra, kra, qelë. Na falë në shëvli që apak, po pa vlish, na shqiptorin. Para se me të shu, gjumë të rëzë andu, stanin. Prezjerë.